Zot, çfarë arome e ëmbël. Ah, ta hash fare, është aromë fantastike. Sa për informacion njerëz, ky është parfumi më in i momentit i Sabrina Carpenter, i cili quhet Sweet Tooth Cherry Baby. Si zemra juj, baby baby. Dhe është një aromë e ëmbël dhe sensuale që përdor si për ditë ashtu edhe për mbrëmje. Që unë e marr te Natural Vita. Pra është koleksion i ri që unë e marr te Natural Vita dhe ju dini shumë mirë që unë parfumet i marr te Natural Vita sepse Natural Vita ka parfumet më natyrale dhe bimore që mund të ekzistojnë. Kam 10 vite që marr parfumet te Natural Vita dhe ky parfumi këtu nuk ka të krahasuar me parfumin origjinal. Këtë parfumin këtu nuk duhet ta sprucosh 500 herë siç e sprucon parfumin origjinal 10 spruca. Jo, me një spruco të vetme të çon për lesh, domethënë e aroma ndjehet kudo. Nuk është nuk duhet të vinë të marrin erë afër. Jo, kundërmon nga larg kur kalon ndjehet shumë larg në ambiente që ndodhesh kundërmon. Ore kudo, shkurt muhabeti është fantastik sepse Natural Vita tregton parfume që janë me esencë origjinale franceze, nuk vijnë era alkool, 100 herë më shumë se sa parfumi origjinal mban aromë dhe ka aromën 100 herë më origjinale se sa parfumi origjinal që gjoja i tregtojnë për origjinal nga 300 euro. Dhe realisht domethënë, janë parfumet më të mira në treg për mendimin tim, e theksoj kam provuar parfume me mbushje në shumë parfumeri, por realisht nuk ka të krahasuar. Në qoftë se ti s'lash 2 ditë, 3 ditë, vjen era parfum, rroba viju vjen era parfum. Ore kundërmon erë shkurt muhabeti dhe aroma është aromë origjinale. Mua më zon parfumet njerëz, mua më bëjnë me dhimbje kokën. Nëse parfumi nuk është i një cilësie të mirë, mua më dhemb koka dhe më vjen për të vjellë, më shkaktojnë vjella. Se ju vjen era alkool, nuk e di ka një erë shumë çuditshme, por, por këto parfumet e Natural Vitës nuk më zon. Dhe realisht janë cilësia më e mirë. Unë po ju lë tag faqen e Natural Vitës, ka parfume për femra, ka edhe për meshkuj, se më kanë komentuar meshkujt, më sugjerojnë emra parfumesh për meshkuj, ka edhe për meshkujt. Janë me mbushje, janë cilësia më e mirë. Nuk është reklam, se po doni jua vërtetoj, kam 1 milion kuti parfumit Natural Vitës. Po ju lë tag faqen e Instagramit, e gjeni fizikisht, e gjeni në faqen e Instagramit, dhe gjithashtu në pra tek qendra Concord te rruga 5 Maj në Tiranë. Unë atje i marr parfume dhe janë cilësia më e mirë që ekziston për mendimin tim, e theksoj nuk është reklam. Si ju dukem përshtypja juaj e fundit sot, e jam bo si pjeshkë? Ju puq.